Cool, yo te flaja Gaming TV, unë multe, dhe sot kira me lu jem kratit dhe stursion, jem është një lojt për venimin të jem duhe maj mirë së më e kom po, është të vërë jem duhe mirë, është si Fortnite, ama është në Android, mundë me lujt FPS edhe dhe me thomë në së person edhe ndryshë. Ndjem, unë jem level 12 dhe që ma karakterin ndjem shikëm. Po shkojmë War Mobile. Okej, djem. Nga shkojmë në War Mobile, është një duhet ti përse më ka përqim më shumë ti. Okej, djem. Është si ti Fortnite. Më në më ndërtu. Okej. Ah, kështë më në. Gjerë, që shpërshin një kom edhe këtu si buska. Boxin. Ok, ndërtu më ashtu. Ok, gjerë. Vëna në është ta pak si shumë, ndi sa në shtu, shumë. A jo, jo, që u shumë. Qërë ullë të njështë një gjerë i pari. Yeah! Ullë të njështë një i pari. Lambretto, ultimissimo. Breti, breti. Ok, diamo, scusa te Springstone. Ok. Adesso andiamo a rifare questa scuola. 3, 2, 1, stop. Ok, diamo, jemi këtu, e kom lidhë dhe qëtë parasutën. Kom lidhë dhe këtë si që kështë, si të nga. Of gold. Okej. Grenade launcher, u jam, që është sa forme e ka që. Që kom të që në gjyre në buku që. Në përshë. Në përshë në qëmë të lojnë gjyre. Që kjo është Magic Box, do me thane se gjon, sa ma shumë që gjon për shumë shield, mund është miru i këtu, edhe sa hërë ata për shumë muaj mund është mi përdur, ka një Magic Box, po tu është me gjithë për shumë energji. Të mbun për gonej. Të gjithë shvetë. Që e gjemë që për kërësës në kërësatën. Okej, mësë kone këtu. Që kjo, gjemë që kjo për shumë si kutisë është, është patesha. Në darë të blu në po kanë duhet. Okej, s'kar gjemë. Mira. Okej, më më shumë të bëqenë. Oh, një ofë, një ofë. E vrojt e gjemë. E vrojt e. Jam ofër si... Nuk jam asë pru, amë... Okej, e mërëm që shtu. Uuu, gjemë që nga ka vëmë. Uuu, është kunat e rrejti. E këna ljarë të rrejtin. U mesaj. Okej, a që shpejt. O ljarë rrejtë, pak, sto shumë ljarë. Okej, gjemë. Pompin e kaltërt. Ma i mi është pompi, se ku që a futë dhe të qatë me njerë, të me thonë e mytë me njerë. Shkujmë për fiturën. Shkujmë për fiturën, gjemë. Në nëllin një pa unë të vogël gjemë, 3, 2, 1, stop. Okej gjemë, një kur i të finë tash nëse këni një zhruën, së kom që a bëjt. Ku me dit në është ta... Ku me dit gjemë, së ditë asë që është. Okej gjemë. E këna mund një farloj snajpi. Se kësë, në është ta. Ku me dit, është gjumë në rafal.
Formaggio stone, cioè. Ok, mi ricordo cote, offrimi. Ok, andiamo. Andiamo per l'estero. C'è scusa tu, ma mi rispondo. Ok. La gente mi dice, diamme smart, possiamo di bote? Non provo. Ma poi con un dodo, vediamo. Visto come ci parire, come mi chiamano, di giù, non sai dove sto andiamo. Ok. Dopo ogni pausa, con il disastro, con 3, 2, ne stop. Ok, diamme io con il team, che mi c'è niente, secondo me. Ti muovi con tu? E provo il film di Amazit in Bill Storm al buon di compasso 3 2 ne stop con posso di da lima posso mettere voi 3 2 ne stop. Ok, diamo il film dash dash diamo un film tu di canustona mignone. E mi do chiamare, poi ti lancio pompe, le pompe ti lancio il cruglio. E poi c'è snoipiamo, snoipiamo. C'è tita snoipingiamo, io non conosco il gruppo. O c'è tita? Cioè mi sto luftando un po' fuori che secondo me sono energia. Sto schienando un po' ma che sto schienando energia. Diamo un po' luft e modo, diamo. Non quindi diamo 3 kills e come 3 kills. Diamo molto spenoli, se c'è il vecchio. Sarà però ogni più caso Juve. Ok, diamo. Go level 3, level 2 di me, level 2. Ci chiudo level 3, cioè, ci chiudo level 2. Facciamo diamo e scendi tu smite e clonit nel crate e scendi facciamo level 3 level key, level 5, level 4, level 7, level 3, level 3 e c'è la tiene se scende shumë l'uni shumë giusto? Tash mu nga vendere tu 2 facciamo si ka solo shpejt 3 sekunda nga duen mas 3 sekunda jo i se prejt një tang tang 2 vendere tu. Ok. Er dropi po vjen. Dropi një me. Që gjem që ato të kuqi se që janë, janë dropat. Kone i kun gjetar. Ose njerëz janë, ku me dit. Kome nu njerë njerëz gjem se janë që ta. Po nuk e di gjem të asha janë njerëz e se kun kuptu së. E kam një grill, një të lancër. Mune me dhe me qelë gëtë backpackin. Kena pëllu masa dush. Ok. Pis një alke së më ka qëllu se kry që kësha që njerëzë. Një shpiu kalë zë djemë. Dhe më mush energji se Madonna i kush kry që tash bolt, sniper. I jam që andë të rejtit. Shkuj në pak manel që tu. Okej. Okay. Hypëm që të nëllët, ta shë ndërtu në një banin smogë. Jo, o smogë se më një dekin, që bëllë që kaqë. Që, ndërtu. Ok, ndërtu vë banisën. Pas për shokë kërkon. A që? Unë në në. E vlova dhe to. Easy peasy. Easy peasy të mund skrizi. E prisha për me ndërtu një tjetër. Oh. Kus ndërtoj më këto? Oh, gjem rrethi. Oh, rrethi më se...
Ne sanë gjemë a përshëni? Vë të këndër tonë. Oke, një au këtë gjemë, ndroj me shtonë, një. Oke, ndrum okën. Të është në kam jetë vishë me fitu që të lojë. Oh, pas në bendëgjës, a po, më një mirë, pas në bendëgjës. E shumë mirë. Të shnu shumë me shtu bendëgjës. O, gjemë, gjemë, në, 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 në. Fuck. E vrolla gjem. Mushu energji. Okej, nga mushu energji. Okej, o mushu gjem energji, tash vish përshkojna me fitu që t'loj. Ua dhe 14 vetë left. Si shkojnë gjem 10. O, për të shpak, u qa përna. Si shkojnë gjem 10 e... Qyqy. E vish pak djemë të alo që të që. Oke, që të. Si që kam djemë dhe vetë, ja njësi o përdoj djesë. 3, 2, 1, stop! Oke, djemë, ja kur i këthim të ashtë, jena ofër fitores. Jena vish që dhe 2 vetë gjallë. Jena 2 vetë gjallë. Oke. Jema në se vite që kjo është vetë ma e mirë që kemi bënë. Oke, djemë, zja s'ku është e tjetër nëse e mësë që ta... Vidim ma e mirë. Ok, rodropi gjem që të unë. Rodropi shtu gjem. Ta morëm që drop shpejt e shpejt. Ok. Morëm më shpejt. Ok, nga që lu energji. Nga shnush. Se nga të gjem. Po ku është e tjetë? Kja qaj, kërri gjem. Ku është qaj? Tri. Ku është në? Kom i ato kryt gjemi që mësë ndofësha. Oke gjem! E qita? Oke gjem, e qita. Oke e qita. O gjem, gote e myta. Oke gjem, gote e myta. O djemë, këtë e myta. E myta mërmo? Ka ban hild. O djemë, këtë këmë e ato është. Se djemë këa? O djemë, djemë! Ok, gjem. Jena gotë me fitu. Fitore, gjem. Kjo është një video për sot. Shpresoj se ju ka pëlqyer kjo video. Mos harro me po like, share, comment, subscribe. Edhe shihni klipin e ardhëm. Po që keni kalani mirë. Tung.